janë identifikuar dhe arrestuar 3 të dyshuar meshkuj kosovar. Është gjetur dhe konfiskuar një pistolet me 90 fishek dhe një vetur që janë përdorur në rast. Dy ditë më vonë, policia prangos Granit Plavën, i dyshuar si vrasës. Babai i tre fëmijëve u ndalua duke punuar si murator në një banesë, ku më pas, para grupit hetimor pranoi se ishte dakordsuar për kryerjen e ekzekutimit në këmbim të 30.000 eurove, ku mundi të marrë veç gjysmën e parave si kës të parë. Këtë porosi, ai ia faturonte komshiut të hershëm në fshatin Cermjan, Naim Urselit, i cili pas ceremonisë mortore u arrestua. Pak orë më vonë, konfirmohet prangosja edhe e kushtrim Kokallës, pjesë e forcave të sigurisë së Kosovës. I dyshuar si ndërmjetës, ai rezulton të jetë nipi i Naimit, si dhe vëlla i zyrtarit policor Kanon Kokalla, që shërben në policinë rajonale të Gjakovës. Ndërkohë, mbrëmjen e 90-vjetorit përfundoi në pranga edhe personi katërt, Tom Dodaj, nga Gjakova, i cili dyshohet se siguroi armën e krimit. I gjendur për ball akuzave, Murseli fillimisht pranoi e më pas mohoi gjithçka. Unë nuk kam ikur nga vendi i ngjarjes, madje kam qenë veti rrezikuar dhe kam kërkuar ndihmë në të njëjtën kohë deri në ardhjën e policisë.